Në Kosovës presidentja amerikane Kamala Harris ka thënë sot se Shtetet e Bashkuara janë duke punuar për ta konfirmuar vdekjen e liderit opozitar rus Aleksej Navalni, kritiku të presidentit të Rusisë Vladimir Putin. Harris, duke folur nga konferenca e Munihut në Gjermani, tha se nëse konfirmohet vdekja e tij, do të jetë një tregues tjetër i brutalitetit të presidentit Putin. Ky është një lajm i tmerrshëm për të cilin po punojmë që ta konfirmojmë. Nëse konfirmohet, ky do të ishte një tregues i mëtejshëm i brutalitetit të Putin. Çfarë do lërfimi që ata të kenë, më lejoni të jemi të qartë. Rusia është përgjese. Më vonë do të komentojmë për më shumë për këtë çështje, ka deklaruar më tej ajo.